Gërmuan për rreth 5 orë në stanaj të Gjilanit. Mjeko ligjore të Institutit të Mjekësis Ligjore po kërkojnë betje mortore të shqiptarëve të vrarë gjatë luftës. Në ndyshimin se këtu në mes kufirit të Kosovës dhe Macedonisë mund të ketë trupa të shqiptarëve të vrarë gjatë luftës, Instituti i Mjekësis Ligjore gërmoj deri në mesdit, por pa sukses. Këto kërkime i urdhëroi Prokuroria Speciale pas dëshmisë së një ushtari shqiptar në ushtrinë macedonase. Dëshmitarës ka mujtë me thonë që thos ka pas trupa, e vetëm ka pas thos zi, kështë që nuk e dim se që ka pas në të thos zi. Natërishë ne gjithmonë dyshojmë që trupat e shqiptarës vrarë ka mujtë jenë në to. Në këtë anë, në kërkim të personave të zhdukur janë bërë gërmime edhe më parë, por jo kaq të hollësishme si këto të Sëmërkurës. Andaj thuhet se nuk do të jenë të vetmet. Po, tash duhet presim pra prej dëshmitarve, prej policisë që ta kryjë punën veç, të konsultohet përsëri me dëshmitarët që ndoshta të marrin ndonjë informatë të re që mund të na drejtojë në një lokacion të afërt përreth. Aktualisht, institucionet vendore janë duke kërkuar trupat të shqiptarëve të vrarë gjatë luftës edhe në Kizhevak të Serbisë.